Mirëmëngjesi, përshëndetje për juve. Mirëmëngjesi. Mirë se na erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që kemi. Që jemi sot në misionin tuaj. Gjithashtu edhe për ne, po besoj pas një natë gjatë, s'po di ja keni pas dasëm brëma jo, apo e keni pas një përshëndetje. Par prom kemi qenë pa pauzë, po rrit edhe në zo. Edhe është një emocion i bukur me Vladin me qenë në mision. Patjetër, edhe duket një shumë bukur, edhe një panoramë shumë e mirë. Olti ti si e? Mirë. Si janë këto mëngjesit për ty? Mirë. Dhe më thënë, je i hershëm apo ja? Jo, edhe edhe Olti ka ashtu jetën e natës. A, jetën e natës, dhe më thënë, po i shkon në rrugë të babajt, por se era dhe për mirë apo jo, sepse po, i del për mirë. Është talent shumë, edhe ma letë është për Oltin, se babën e ka këngëta. Po pra, e ka rrugën e hapur paka shumë. Ndërkohë që përveç në emision që është knatësi, po besaj ke knatësi kur ta kesh edhe ndasma o për djallin. Që është që ndjenja është për ty kur filloj këtë bashkëpunim? Është ndjenja bukur, është talent, se para njerëzë me dalë, mos me qenë talent, është pak zhganim, po këj kur del, edhe që thot ju, bëhet virale me njerë. Bëhet virale ati, dhe ta pysim Olti normalisht për të pjesë, po thej që Olti e ka më letë, sepse babajnë tash me këngtarë, për ti i ke patur vështirë. Unë e kom pasur vështirë, se babë më thoi ke se ka paheri kush muzikës e leti, kurse unë e përshti me zorë me kënu. Po, le themi me zorë, por po i del mira, po jo. Po, është talent, po është pak për natyres është dëmbel. është dëmbel, a? Po, adin, kur të japin e këngë me mësu, e nëzërë ma mirë se këngëtarit tjetër. Ma mirë sa jo. Olti, që thotë babi? Ja, pësje. Na të rego pak, pse ti janë ise me muzikën edhe, si po qëkon kjo pjesa e dasme? Jo, kom njëse edhe babin e kom këngëtar, në gjë e mirë shumë kur kënoj. Edhe pëse kom pas talent, më ka vazhdu mirë muzika. Ka vazhdu mirë. Cila është dasma e parë që ke qenë me babin, të regon e pak? Në Prishtinë kom qenë. Qësh ka qenë për ty, ke pas emocione, ka qenë stres? Po. Qësh ka qenë aje performanca e parë? Më drithë që në kom shumë kur kërë. Drithë që në kom? Po. Po për publiku që shu pranove, sa e shio ishë në muziken? Sa të kanë dimu babin këtë pjesë me këshila që të kanë dejtë afer aty që të ka qëndru? Gjithë kanë e të afer më kanë dimu për shembul në i pozicion kër komet keq, më kanë dimu që shme bë. Ka hi direkt aty, apo jo? Po, është edhe talent, adin edhe, po të me thonë e ka sens muzik. E kuptonë shumë shpejt. Aji nuk ka dit me folë, me kënu ka dit. 2 vjetë gjysë sa i ka pasë. Probleme rritëm nuk ka pas, me tonalitet nuk ka pas kur problem. Që që i ka në regull që të gjëra. Edhe ka më të letë bese performancën, apo jo, ti e ke më letë këtë performancë. Ti shkojnë pashtu edhe në shkollën e muzikës? Po, në klarinet. Në klarinet, klarinet, si po shkojnë me klarinetin? Mirë po shkojnë, e to shkojnë me në klasë dytë. Edhe... A je gati për me performu me klarinet në përdasma, apo e ndë s'kem rria ti? Ja, s'kem rria, la. Po, do kishe qef, apo jo? Se edhe klarineti është pjesë e dasmës, bile shumë e rëndësishme. Po, edhe malet e ka tani me kontrolu vetën, me diafragën, me ditë, me përnu me zohë. Atëherë ndimon babit edhe në orkestër edhe në këndim. Nërko, në video në fundi që i kishe, që bo shumë viralin a për internet, ti ishë mbullu me bakshisha, sa fitove. A mund të themi këta për jo? Po, më në dhe. 160 euro. Ku ka qenë kjo dasma, të regona pak. Në zërëzë kemi qenë. Adorani. E bëse u knaqet, erdi mirë ti kur i morë ato. Po, edhe kom njofë personin e dorsmës. E ke pas tapër. Se një pare ti morë ti. Nuk e morë gjithë ku në përdasma, të ndo një familje ku unë e njo ata, edhe si pas stres, adin se dasma është e shenjë, duhet njerë me pas kujdes. Normalisht. Po, ka dy të rikon. Po, është një sinisë në të mirë për të ardhmen? Sezonet e ardhshme, pse jo me e pasë vazhdimisht kështë në përdasme? Se fillim i mbarë, duket ashtë? Po, në qatë rrugë është të shku, Olti, ta është varët sa punon. Sa punon, pra gjithë ajo qëfar do t'i është të punoj sa më te, pra kjo është këshila kryesore. Se me qenë këntari i life-it është një përgjësi pak ma e ma dhe. Definitivisht. Edhe është orient, une për shumë binatyrës nuk e kam orientalin, kjo e ka, se i ngonë këngëtar turk, Burak une ka për qefi, edhe ishalla ka suksese, se di. Patit, Orhan, unë s'marrë vesh nga këto tatlises, më falë. Ibrahim tatlises. Po, Ibrahim, Orhan, i ndolë Orhan pa mukëm. Ibrahim tatlises. Shumë këngëtar turk i ngonë, po na e cekëm Ibrahimi që e një... Patit, se është më i njohur. Qëfar të pëlqen të kjo këngëtar, pëse?
Më pëlqen që shkënon. I pëlqen lartësia, të lera. Lartësia, po edhe ato dridhjet e zërit. Dhe vizë dhe sjenike, po do si Ibon Ibrahim. Ti do doje t'jesh kështu në për koncerte ndryshme, apo për në për ahenxhe? Në për dasma? Në për dasma e koma mirë. Se në koncerte, kurs nuk kom dalë dhe zdi të shish kom unë dje. Ta shi jemi mësu, je ambientu me dasmat, apo jo. Ndërko me qenë se e thatë se kryesisht janë dasmat që i keni paka shumë të afert edhe njiheni, se i kam pranun këtë tras familjarët të rethi parefisi. Po, dasma e parë ku ka qenë ulti, nëse në shikon në mision është i Prishtinës, ka qenë djali ti, ulti ka pas emrin. Edhe adin, kur dole me diskutu për dasëm, o thash edhe djali e me ka e më në ulti, po thash aja është këngtarë. Kisha pas qërta me marë në darësën. Kemi qenë këtu në Emiralt. Para 5 vite ka kjo punë. 4, jo, 3, 3. 3? Po, 3. Se shumë po në komarë në për dasëm. 3, atëherë 9 vjeqarë ke qenë, apo? Po. Po, para se qkonta, kishte, a thote, a mirë në dasëma, a mirë në dasëma, a ishte këshu, apo ende i vogël ishte? Ende i vogël, se dasëma dhe i ka ora 2-3 nuk kryet. Vjen në mëngjes me arë në shpi, e është lodhja. Normalisht, është lodhja. Edhe si ndodhe në dasëmën e parë? Kemi kalu shumë mirë, edhe ta e pritën shumë bukur. Ollë të emrën e ka, ta në doli me kënu. Dole në adash edhe me dhëndrin, apo jo? Po, po, po. Me të njëtin e mërë. Shqy që në këtë rast ka shkuar për mirë. Po, kryesisht komentet ka qenë mirë, apo jo? Shumë. Se ti si prind besoj mirë më afrë zemrës kur thonë diqka. Po, kur është diqka e mirë, nuk mund të dikush me sha. Se muzikalisht, po të më thonë, është talent. I ka nuk disonon, nuk delpi ritmit, i bon të rivere, i bon lullet bukur. Ta shka të li farë njerëz, mund me shkru dikush, po... Ti e në regullë, si kanë qënë komentet online, Olti, si dhja i ke pajtë në biti shabish? Nuk i kom pa, dhe kom ditë që për shembo në shkollë më kanë lavdu, më kanë thonë shumë mirë ki kënu. A, që aty të shkolla, që arë thonë që të shvija, që arë thonë njëzit. Këtë preket shumë shpejtë. Dikur shka shumë një komend, babi pa thonë shire që ka shkru, po ti mosu merë njërë diçka shkru. Cili ka qena i komend që të pas ka shqetsu, Olti? Ka shkru dikush, diçka... Në një fjallë edhe u prejkë. U prejkë. Po s'ka gjithë se këto komente njërzit i bëjnë edhe... Nuk e kam parasysh, po... Po rejkë ty të vikë, nuk e kam parasysh, a janë fëmija, a janë tritë ura shtu, por njërzit duhet ta kenë kontrolë këtë, por se kanë. Por ti ta kesh në kontrolë zërin tënë, kjo është e rëndësishme, edhe punën tënë, dhe pas e këto komente tjera i lina anë, sepse nuk kam shumë rëndësi. Po, përveç në për dasma, Olti i ka edhe disa projekte, apo jo, nëse s'ka bërë edhe tre projekte që i ka veç të postume në YouTube edhe me videoklip, po ashtu e pash. Po, cila është e para gale-gale? Po, edhe dytë është Haram. Haram. Jam pra me këtë tematika, po jo, vazhden. Mirë ka shku, edhe klikimet kanë shku bukur mirë, këndimin e ka bo mirë, se ta shumë shpet këna me bo nështë ta një këngë bashkë, babe birë. Kur do vi kjo kënga, keni fillu përgatitjet? Kemi fillu diçka, po nuk më ka pëlqy, thash, mune me paramendu qëfar këngë bënë me dy tri fjallë, dhe qysh nuk më ka të rejkë. E po presim diçka që ja vlenë me bo. Që dalë më mirë. Që dalë diçka. Pa tjetër, ta pisim Oltina, do dojet bësh një bashkëpunim me babin, apo? Po, se ta shmija vine dhe ta merë rendin komplet. Shumë që rrugës ta ra, Olti, thatë është me bo fanë, thatë. Olti vetë se e ka. Ndërko, a doja marrë një zanatin babit krejt, ta heqim jashloje babin, apo? Që ka qenë ma interesant, kërë më shkryti kjo... Producentja jona. Po, Minarita, si e pa tajmë në përshëndes. Tha, jeni, tha, ju prindi Olti, tha, shpo. E kemi pa, tha, një këngë. A mirën, tha, edhe ju me muzikë. Në shënizet vjetë, tha, shpo mirëm, Olti, me një këngë, boni. Boni i famshër, po, bezet, bëndi e shmirë, ka, po, normal, në prindi Olti. Rjetët sociale janë tila, shpërndohen në një kohë shumë shpejtë, edhe video është e Olti të shpërndohen njësoj nga gjitha faqet, edhe andaj e kemi pa edhe një. Ndërko, nga ana tjetër, normalisht si prindër, është kënaqësi shumë e madhe, kur sheh që fëmija jote, i themi, po vinë kështu, i din këngët i bon, por është edhe ai shqetësimi që don t'ja ruash, le themi, jo vetëm privatësinë, por edhe don t'jesh për sigurinë atij. A ke këtë shqetësim si prind? Po normal, se nuk kom qef me pas me hek qysh kom hek une, edhe i rjafër. Sa dije, sa muje e këshiloj, adin, mos me gabu diqka. Pra ti i qëndron gjithë kohës, afer.
Olti ti, a je ma rahat kur është babi aty, kur të mësone dhe kur naqe? Si ndihesh ti për kur jom vetë edhe po tutem në era, kur jom me babi, ja. Je ma rahat. Po në anën tjetër është edhe përgjithësi që mi ambajt atë balancin e Oltit që me qenë mirë edhe në shkollë, po në anën tjetër me qenë edhe aktiv nga muzika, si po ecin të dyat. A problem pak shkollën e len anësh, edhe une atë profesionin që e njoj i ri afer, po për shumë të shkollë edhe une më ka dash për të shkollën. Gruja, shoqja ma afer për rinë, por rinë ma afer. Por vjen punë e muzikës, jam aty. Po, i keni ndohë këto pjesë. Olti, ti si që konë me shkollën, si? Nuk më shkollë edhe që mirë. Qka së po të pëlqenë? Cile alonë së po të pëlqenë heq të shkollën? Jo, po më pëlqenë të gjithë alonë, da më... Muzika pak ma shumë. Muzika pak ma shumë. Tani, ne e vlerësojmë shumë që ju jeni shumë drejt për drejt edhe i thoni gjitha, kjo është e mirë, por normalisht shkolla është shumë e rëndësishme, por mbi gjitha është ajo që ti të flenë në zemër edhe që e do, dhe në këtë rast është muzika, kështu që nëse të shkon mirë me muzikën, i vazhdojnë drejt asë e rrugë. Do në këndosh pak Olti diçka? Po mundem ju këndosh. Të shkur diçka, se e dim që me nxjesi është problem. Gati, kur të mundesh janë nisë? Gajle ka tjetër. Cilën duesh, për ne nuk është problem. Bërë atë pjesën pak ma poshtë, anë për me ka për këtave. Pas kam fol për mu, e të pas kam ma shtru, ku jam fjallët, ku është besa, që kur s'ke më mlan, ku jam fjallët, ku është besa, që kur s'ke më mlan. T'kam rritë, t'kam rrujtë, si sytë në balë, tjetëritë, t'kam krahë, i koftaram, se mu mla për ty, ajrin mos të paft, i koftaram, i koftaram. Bravo, Olte. Qarë teknike. Qarë teknike, si mund të akotronë më jetën, po, shumë teknike. Këta e kemë su në shkolla, e kemë su të e pa babi. Ja, kemë su në shpi të jëngu. Në shpi, bani koncerte bashkë me babi në rfasere? Cili këndonë ma shumë? Po, e kemi në studion poshtë, edhe i kemi instrumentet, zërimi, edhe... Jeni aty kushtë. Se Lora hafë. Aty e keni skenën e juj. Ndërko, grueja, i ka ardhë majtë hundës. Ajo, ka e grënë valë. Mire, pas ki pu bashkëpunimin. Po, bashkëpunimin në këtë rast. Ndërko, të që i 20 vite. Veqë edhe bakshish, për në duhet i kush më nga gjurë. E, në këtë rast, kom qitë. Je 20 vite, ose më te për si i bjerë. Në sken, si kanë ndryshuar trendet e dasma. Aktiv, jo ma shumë se 17 vjetë ka që jam aktiv me bandin të hemë. Janë këta muzikantët i kom vend lindjes Ravecit, përveç se klarinetistin e kemi Gjakovës. Jeni të njëtët për gjitha ato vjetë? Po, që 14 vjetë jom bashkë me një band, ma herët komponu kështu si pavarun, po të më thonë, afer 2 dekada për boj që jom me këtë profesion. Që jenë në këtë profesion, si ka ndryshuar të rendit e dasmave? I kemi realizu shumë albumet, mirë, krasim me vitin që kemi lonë pas si vjetë, ka qenë sezona pak ma e qetë, ma pak stres, nuk i kemi pas ato, ja, po në vinë, po në mbyllin, adin, ka shku bukur mirë. Po në krasim e fillime tua, ja, në muzikë edhe në dasma, sa është e ndryshimin me kohët të tashma, që ka ndryshu? Po, tash, shdo vjetë njeri i fiton ato eksperiencët, tash e kemi ma letë, edhe po në njojnë dasma e lillë dasma në tjetër. Që që e dini? Njeri kër e din, kone e merë në darsën edhe na i shkojmë pa stres. E dim të kush jemi, a ma herët ka qenë pak ma vështirë. Ma vështirë, por përveç që tjera është keni dhe albume muzikore, apo jo? Me këtë tema të... Dere tani i kemi realizua fër 30 albume, po të me thonë me këngë mirë fillë, të që një këngë që i ka 2-3 ritma. Ato, kretë këto i kemi bo me punë. Normalisht, punë e madhe janë 30 albume. Këngë Shqipëris mes me unë i du, po të me thonë ata borojnë për shpirtit, edhe i këndoj me shumë emocion. Pa tjetër, edhe janë ato që japi një atmosfirë shumë bukur, qoftë në një eventi, qoftë apo në një mbrëmje. Këto e në këngë që s'desin kur. Nuk desin kur. Olti, ti i ke qef këto këngët? Po më do në ka pak mi qitë në qef,
Adin mi kalzu që shqiptar jam, edhe që i ngon turke. Që shpo duken ty, Olte? Po më duken mira, ma nuk jam su me gnu, si përshem më këng të vjetra, jam su kret me këto... Me atë zhandrin tënë. Përveç projekteve, përveç këti projekte me Bapin, që veç po e planifikoni, ke ndo një këng tjetër që keme e lansu? Ndo një videoklip, apo diçka t'ilë? Ta shpillën në këtë punë, në këtë drejtim. Nuk ka diçka për momentin, por që ka plane për t'ardhmen. Po. Okej, të më thënë ti e tashmë në menaxhimin e Babit, apo jo? Si është ky Babi si menaxher, ta të pysim ty e njërëse? S'ndëgjona, e lëmë që anësh. Po... A është i fështirë ndo njëherë, i rap me ty? Në jarë probleme kur po bëj. Qëfar probleme është po bëjnë ullëti? Qëka po të këti kam Babi? Kur del në njërë me shëtë? Nëse mëson këtë këngë për 3 orë, kur të thejmë unë në shpinë se e din, adin qëka kërkon... Qëfar kërkese ke po Babi që ta ka plëcu? Telefon kërkom, kërkom me. E disi, po t'jap një shembulun, ti thuj ato bakshishe që e mirë Babi, dëmë se këtë këngë, po t'i bakshishe të mje mullë, shë që e mirë regula. A i ka ndivu kjo, le themi raportin të dy si Babi Birë, ky profesionin njëtë, bese ti këtë qëndruar gjithë kohët së pranë, a i të ndëgjone dhe mësona që do ti. Po, kur është talent, është shumë letë, kur së është talent, s'ki që ka i bonë. Po, veç edhe pak isha pas qef më konë ma punëtorë. Se adin po mdhime, të është rallë kakë, si adin si të kënonë, po të prej. Për në thënë e ka atë bilbilë, në thënë. Po pikërishë, po a kuptet me dhe moshën dhe njëra, po jo? Po që aty është puna, për moshën që e ka nuk i japi fort presion, adin. Por për përse Jolti, dënë mi përmë të babit që kime punu pak ma shumë. Po. Për qepin e ti. Po.